kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi i ka bërë thirrje kreu të Spakut Altin Dumani që të nisë hetimet ndaj Olsi Ramos për përfshirjen e tij në laboratorin e drogës në Xhibrak. Bardhi akuzon vëllain e kryeministrit Edi Rama si të lidhur me grupin që kishte ngritur një laborator droga. Bardhi thotë se ka prova nga sistemi Teams që sipas tij vërtetojnë se Olsi Rama ka udhëtuar së bashku me Genz Xhixhën, për këtë arsye ai kërkon Spakut ta rihetojë këtë çështje.